Shqipëria ka mundësi reale të përmbyllë të gjithë kapitujt e negociatave për antarësimin në Bashkimin Evropian deri në vitin 2027, por kjo kërkon angazhim të fortë dhe përmbushje të kushteve të caktuara. Shqipëria është në miljet e fundit në rrugën drejt antarësimit në Bashkimin Evropian, por në çdo negociatë europiane, pas deklaratave politike, gjendet puna e institucioneve teknike. Ndërto, Banka e Shqipërisë vend kyç në përgatitjen e sistemit financiar dhe institucional për standardet që kërkon Bashkimi Evropian. Si autoritet qendror monetar, ajo është e përfshirë në mënyrë të drejtë për drejtë në 9 kapituj, në 2 prej të cilave si udhëheqëse. Po sa i mundur është objektivi për të përmbyllur me sukses negociatat brenda vitit 2027? Për mendimin tim, 2027 është një objektiv që natyrisht do të kërkojë një punë të sforcuar, dhe kujtoj se kjo punë e sforcuar është krahas detyrave tona të përditshme, por është absolutisht e realizueshme, thot Natasha Ahmetaj, zëvendës guvernatore e dytë e Bankës së Shqipërisë. Mundësitë e kushtëzuara nga sfidat në rrugëtimin e vështirë të antarësimit në Union me objektive ambicioze në vitin 2030 pranojnë edhe nga përfaqësuesit më të lartë të Bankës së Shqipërisë. Shqipëria në përgjithësi dhe qytetarët e bizneset në veçanti do të fitonin shumë nga antarësimi në Bashkimin Evropian. Shqipëria në një treg të madh, janë të gjitha teoritë ekonomike që argumentojnë se pse është më mirë të jesh pjesë në një tregu konkurencial në standardet e tua, të mundësohesh të marrësh pjesë në atë treg, thot ndër të tjerë Ahmetaj. Përfshirja në zonë unikale të pagesave në euro është një tjetër shembull sipas zëvendës guvernatore së dytë të Bankës së Shqipërisë. Ne tashmë jemi antar të zonës SEPA dhe të gjitha bankat kanë paraqitur aplikimet e tyre të pranuara rregullisht. Jemi thjesht në pritje të afatit procedurial për këto qëllime, që është data 5 tetor. Besojmë se data 5 tetor është data e parë e transaksionit sipas standardeve SEPA, që do të jetë operacionale, thot ndër të tjerë Ahmetaj. Roli Bankës së Shqipërisë mbetet teknik dhe afatgjat, përgatitja e kornizave monetare, financiare dhe institucionale që përmbushin kriteret e Bashkimit Evropian. Në fazat përmbyllëse të negociatave, kjo punë pa jeun të madhe publike krijon themelin e nevojshëm për një sistem financiar të qëndrueshëm dhe funksional pas antarësimit.